Nëse non vjerra e, nusja jote i thot nanës tane, mos zofsha, mos zofsha akshami. Çka i ke që thon ti nanës nusës? Mos e zof saboj. Qysh ban pula kur e ban von? Kikiriki. Ja. Këta gati janë të ditë, po ti si të ditë. Ju jeni? Jeton Saliu. Jeton nga je? Jetoj këtu prej Gjakovës dhe më jetoj në Zvicër. Këshyre këshyre. Po, po, Pi po. Gjakovës. Po Gjakovar. O, shabone mër, a je mirë? Ti? A abën e ke marrë me vete? Ja kena të shtëpia bo darkën. Shka, seriozisht? Po. Tash më se keni lanë në kerr, me rujt kerrin vetë parkingit. Ja, ma kena marrë me taksi. Seriozisht? Gom, Fal. pyetja është kjo. Fal. Gjakovari, Po. kur shkon deti, për herë të parë, çka ka thonë? Ha? Hanë buk të shtëpia. Jo, me ha buk pop, jo, ja ban mama. Ose e merr thotën me veti, abën. S'po më kujtohet. Aba Gjejlan ja ban. Shka thot kur e që detin? O, kuku ka ka rritë e renike ka ka ba deti. Ngam. Ngam. Rave pi top listës, po hypi Apet. prap top list. Ngo pyetja bombastike. Muni minimu kush doni? Hajde knena kush doni minimum. Hajde knena, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde të hajde, hajde. Shumë atëre, jo, Ngam. jam vetë. Ngam. Fal. Pula? Po. Ki pula? Jo. Edhe knojs kena. Seriozisht? Po, pula knojs. A keni pas, ke pa pula? Keni pa pula? Po. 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 Shka ban pula? Vo. Vo. Bravo. Qysh ban pula kur e ban von? Kikiriki. Ja. Ngoe. Pse? Ngo ke. Pula e ban von. Po pse pula nuk pi ujë të nxehtë? Zguxon me pi? Se shkrihet? Po. Jo, pa e sa kollore. A ke pa pul? Po. Që mos kena pa pul? A ke pa voe? Po, A hanë voe? po. E pse pula nuk e pi ujin e nxehtë? Ta kallzova. Pse i zihet voja në bark? E vërtet? Bravo! Se i ban voet e zime. Zima, atë s'keni voja si për Seriozisht? Po, po. Çka ban pula? Këta gati janë të ditë, po ti si të ditë. Po çka ban? A je i martu? I martu je. Po. A jeton me nusja të ka marrë në Gjerman Jo, jo, atje në atje Zvicër? në taku. Atje një taku, Po. edhe nusja jeton atje. Po. A, te familja jote jetojnë krejt atje, okej? Po. Okej. Edhe familja nusës E, po. janë krejt gjallë? Prind. Baba, dy prind nuk i kena, prind nuk, bab nuk i kemi. Okej, nona ti keni gjallë. Po. Se bash për nana pyetja. Veç fol. Ngam. Unë për nona e këse për vjerë, okej. Okej, po. A mera edhe ti e ke vjerë nonën e kësaj. Qashtu, Okej. A e don vjerën? shumë. Seriozisht? Për me e kam. Nëse nusja jote, Fol. nëse nu, qëta i pe supozojmë, Po. është nona jote kjo? Jo. A vjera? Jo, si kena me vete, asnjë unë. A kjo është, a, kjo është musafire kështu? Po. Okej, më fal, kujtova që nona Jo, jote. s'prish punë. Okej. Nëse non vjera e, nusja jote i thot nanës tane, mos zofsha, mos zofsha akshami. Çka i ke që thon ti nanës nusës? Mos e zof saboj. Bravo, ta zemrat. Se kjo është e vërtet, bravo. Duhet të bëlo me E nëse nusja i thot e, nanës tane, jetofsh 1000 vjet. Ti? 2000 vjerës. A, 2000, 1000 ma shumë se vjera, bravo, që taj, më pajtu me gruën e pata, që taj. U kry, për mirë. O, zemër, je shumë legit. E ju të dashur me rrini me neve, sepse gjanat e mira i sjellëm veç na. Kosova Info ju informon për çdo gjë.